Do të flasim tani për aktualitetin politik, për zhvillimet kryesore të ditëve të fundit. Me mua në studio është kryetari i Partisë Demokratike Zoti Roland Beko. Zoti Beko, mirëserdhët. Faleminderit shumë që jeni në studio me mua. Mirëserdhë gjeta. E nisim me atë se çfarë ndodhi dje në parlament, sigurisht që është një ngjarje e rëndësishme. Po ta shojmë në aspektin e shumë të dënuarve të cilët i kishin prej muajsh syt nga parlamenti dhe prisnin që të hapej drita jeshile për të parë dritën e diellit, janë rreth 700 të dënuar. Është miratuar më në fund ligji për amnistin penale me 110 vota pro. Përse nuk e votoi Partia Demokratike? Partia Demokratike e votoi pro në parim. Kurse kur diskutuan nën për nën Partia Demokratike kishte objeksionet e veta, kundërshtitë e veta, të cilat i ka bërë prezant këtu e 2 muaj më parë. Dhe vazhdimisht edhe dje në patronazhin dhe angazhimin e Zotit Basha dhe Zotit Alibej, por edhe deputetëve të tjerë të cilët kanë qenë të shpërdarë në studiot televizive. Është e qartë, Partia Demokratike nuk mund të votonte një amnisti e cila liron persona të cilët janë niveli lartë i trupës drejtuese të administratës publike, sekretar të përgjithshëm, drejtor të përgjithshëm, drejtor të drejtorive, të cilët janë të akuzuar për korrupsion, janë të dënuar nga GKKO-ja dhe janë në madje dhe të tjerë të cilët kanë qenë kontingjent i SPAK-ut, sepse gjithë qëllimi është që SPAK-ut i jepet mbështetje dhe jo të thyet që në nisje. Kjo është e para. Dhe dyta ishte kushti për të që të përfitonin nga amnistia të gjithë protestuesit të cilët janë çuar dhe kanë protestuar në vite kundër pikërisht politikës së korruptuar, drejtuesve të korruptuar të shtetit, të cilët e kanë natyrisht e kanë kompromentuar demokracinë e vendit, kanë kompromentuar ekonominë e vendit dhe shqiptarët janë larguar nga vendi. Në këto kushte, Partia Demokratike mbajti këtë qëndrim, por jo se ishte kundër amnistisë. Jo, dakord. Kjo qëndron dhe e besojmë të se s'ka se si. Madje thuhet u tha që do përfitojnë protestuesit, por nga ana tjetër, sipas deklaratës që bëri sot avokati i Partisë Demokratike që ka ndjekur çështjen e të gjithë protestuesve që nga viti 2018 e mbrapa, deklaroi që asnjë protestues nuk do të përfitojë, as edhe një. Madje solli edhe raste konkrete. Sa kemi parë se kur në listën e protestuesve është një pedagog i shkencave të natyrës që nuk përfiton. Kemi parë dosjen përfundimtar, ligjin përfundimtar Zoti Beko. Pra, nuk përjashtohen nga vojtja e dënimit personat e dënuar akuza penale ndaj cilve janë gjykuar nga gjukata kundër korupcionit dhe krimit organizuar si pas përsaktimeve, se ka disa shpjegime. Pra, majsa ne kemi parë, këta persona që janë të cilët janë subjekt të gjyku kohëzë të SPAK, nuk përfitojnë nga amnistia penale. Jo, aty dhe Zotja Libea i sot në konferencën e shtypit, edhe dje ka thënë dhe me emër, ma dje, përfiton, bje fjela sekretarja e përgjithshme e Ministrisë së Shëndetësisë që u dënua para ca kohësh për një çështje afer tenderi. E të tjerë me radhë, domethënë, dhe madje edhe deputetët foltorë se din shumë mirë kush përfiton, sepse sot në një bisedë pranë rrethit tyre u tha që përfitojnë njerëz të lidhur ngushtë me oligarkët dhe falë ndërhyrjes së tyre 5-6 prej të dënuarve do të përfitojnë. Shiko, pra, po më thoni që ka një interes për bashkët të dyja, që si Partia Socialiste dhe deri themelimi, pra kanë bërë llogari dhe kalkulime të qarta që të përfitojnë këta persona që duam ne. Bile dikujt në studio i shkaj ditë goja tha që ne jemi nisur sipas rasteve tha të dënimit për të ndërtuar dhe amnistin. Kështu që nuk janë nisur nga parimi, por janë nisur dhe nga rastet veçanta. Megjithatë, koha do ta doje dëshmitari më i masi çka qen deri sot i gjithçka që ne kemi thënë, në fillim jemi kundërshtuar, pastaj jemi sulmuar dhe pastaj jemi pranuar. Ta kanë thënë po keni drejt. Të mos filloj këtu me historit politike, që me sulmet që Zoti Berisha i bënde Zotit Basha, Zotit Alibej me radhë, duke i akuzuar si të kapur nga Rama, dhe në rezultoj në gjithë të tre vjetë sulmet të Zotit Berisha, në rezultoj që asnjëkundi nuk nga doli i kapur Basha nga Rama, asnjëkundi s'na doli Alibej i kapur nga Rama, po për kundrazi, në mesnat, këta po bëjnë pazare, duke shkelur mbi kauzat e tyre dhe duke madje duke degeneruar dhe të ashtu quajtur revolucion apo mosbindje civile. Ligji për amnistin penale kërkon 84 vota dhe këto ligje të mirëfillta pra duhet që të diskutojnë në grupin e punës.
me sa duhet u anashkalua grupi punës. Komisioni si do një të thoni ju. Po, komisioni. Po, u anashkalua komisioni. Me 6 antarë. Po, dhe po. U qua direkt në parlament. Pra, u anashkalua komisioni i ligjeve. Në komision, se... Pra, në komision nuk u shtrua. Jo të komisioni me 6 antarë. Flasim të komisioni i ligjeve, sepse amnistia duhet kalon dhe të komisioni i ligjeve. Dhe propozimet që bën çdo palë, si që ishte rasti konkret dhe i Partisë Demokratike, duhet të shqyrtoj dhe të debatoj në Komisionin e Ligjeve. Për shumë, deputeti Dash Sula u qua dhe tha që, e shprehu qëndrimin e tij, tha është e pa drejtë që nuk ka kaluar në Komisionin e Ligjeve. Dhe duhet të përmendim, Dash Sula është i Foltores. Pa. Por ndërgjegja profesionale e shtyu Dash Sulën që ta kërkonte këtë gjë. Pavarësisht se ai në fund votoi, edhe ai si shokët e vet, dhe sot doli e justifikoi pse dha votën. Un duhet të ndalemi pak tek te konferenca për shtypë e Zotit Basha, dy ditë më parë, ku ndër të tjera i ka folur për tre komisione, i ka cilësuar si shqetësime. Duhet të ndalemi pak më shumë të komisioni, i cili, si pas Partisë Demokratike, ka për qëllim të monitoroj punën e SPAK. E ka, është, letemi dhe herë të tjera, ka përmëndur Zotit Basha, diçka të tjilë, në Mosgaboj, sepse e kam gjuar në konferencat për shtypë. Për çfarë konkretisht bëhet fjalë? Se është i vetmi që e denoncon diçka të tillë, nëse ekziston. Po, Zoti Basha është shumë interesuar si gjithë ne të tjerët në Partinë Demokratike të bëhemi në një farë mënyrë gardian publik të punës së SPAK-ut, sepse Partia Demokratike është vetëm një forcë politike e cila e mbështet pa kushte SPAK-un me gjithë, le të themi, defektet që ka në punën e vet. Sepse ju e dëgjuat dhe drejtuesi i SPAK-ut vetë nëse patët mundësi ta dëgjonit, deklaroi që kanë mungesa të theksuara si në personel, pa. Ashtu edhe në kushtet teknike për të... Si të BKH-ja, si të BKH-ja, SPAK-u. Tjer, për të vazhduar punën. Pa. Për mos fol pastaj për vështësit që kanë ata në bashkëpunimin me policinë apo në rastin e denoncimeve nga strukturat shtetërore. Imagjino, ai tha, kanë 40% denoncime nga strukturat shtetërore. Pra, shteti bëhet gardian, bëhet mbrojtës i korrupsionit, i skeqjes, nuk denoncon, por mundohet t'i mbuloj. Dhe Zoti Basha është në dieni, ka informacione, ka indicie, për fat të mirë Shqipëria është e vogël. Do ngrihet një komision? Jo, që Rama ka së bashku me pjesën tjetër me Foltoren, janë shumë të shqetësuar për peshën dhe pushtetin që merr SPAK-u, se natyrisht është dhe një peshë, le të themi, publike shumë e rëndë ndaj klasës vjetër politike, sepse në të gjitha sondazhet del që rreth 70% shqiptarëve mbështesin punën e SPAK-ut dhe janë entuziast për të ardhmen, duke u besuar tek SPAK. Për herë të parë dhe shqyrë që ndodh, sepse për herë të parë dhe shqyrë që ndodh që të kemi një sistem drejtësisë të pavarur, sepse deri tani në 34 vite sistemin e drejtësisë e kemi pasur të varur nga politika. Pra, majta dhe djathtas. Dhe Sali Berisha po më thoni po shqetësohen nga fuqia goditëse e SPAK. Dhe çfarë po synojnë ata sipas jush? Dje treguan, dje ishte hapi i parë. Dje ata i treguan SPAK-ut që ju dënoni, por ne do t'i lirojmë. Siç kemi dëgjuar dhe në për Tiranë, ku thuhen që ore po të bësh 10 milionë euro, ja vlen ta bësh një vit e gjysmë në burg. Pastaj të vjen dhe amnistia në mbrapa e parlamentit, edhe gjithë puna e SPAK-ut dhe gjykatës apo dhe drejtësisë revet e në koshin e plerave. Pse? Sepse pra që para, një vit e gjysmë në burg të mbajtur me taksat tona, atje me kushtet që kanë sot, i bën kushdo. Përveç amnistisë, përveç miratimit të amnistisë, çfarë provash të tjera ka që e Basha vetë tha që dua që koha të më përgënjeshtroj. Mirë, po koha nuk po përgënjeshtron. Të paktë një ditë pas deklaratës së tij, koha e vërtetoi dhe të tjera raste do të kemi. Këto jeni për ta parë. Ju mbrëmë me pat strukturën mentale të atij formacioni që quhet Foltore, që abuzojnë me emrin e thuan Partia Demokratike për që janë Foltore. Sekretari i përgjithshëm i asaj partie, së bashku me kryetarin e vet që është në katin e 8 i izoluar, me zotin Berisha, sekretari i përgjithshëm për ata që se din në Foltore është Flamur Noka, mbrëmë në një emision televiziv në një televizion tjetër kombëtar, ka thënë që ne SPAK-u është organizatë kriminale dhe ne do ta shkrim atë. Te ka thënë vetë zoti Berisha. Po pra, thash zoti Berisha dhe dje u mendua se mund të kishë reflektuar ndonjë çik që nga koha që e ka thënë deri sot. Por jo, ata e kanë strukturë, e kanë, do të thënë, e kanë mirë menduar dhe nëse do të jepet rasti që rasti s'ka për t'u dhënë, do duan që ata organizatë ta fshin. Pse? Sepse ajo organizatë është ajo që ju prish gjumin. Po heton korrupsionin e vjetër, siç po heton dhe po merr masat dhe po dënon në korrupsionin e ri.
Korrupsioni vjetër i kohës së Berishës dhe korrupsioni ri i kohës, që edhe ky është bërë i vjetër gjatë, se vajti 12 vjet, i kohës së Ramës. Pra, kush është i interesuar që mos goditet këta? Kush nuk e do spakun këta? Kush e do spakun ne? Pse ne se jemi jashtë sistemit korrupsionit? Askush nga ne në kryesinë e Partisë Demokratike, në këtë ekip që ka sot Partia Demokratike, nuk ka frikë nga spaku. Askush nga ne nuk ka ngarkesë. Po, kryetari ka qenë ministër. Kryetari ka qenë nga Bashkëpunuar dhe fakti që kryetari merr guximin del publikisht dhe thotë të hetohem unë i pari. Ashtu siç tha kur kërkoi vettingun e politikanëve, i tha vettingu të filloj nga unë, do të thotë që ka qenë aty brenda dhe nuk është bërë pis. Dhe unë të garantoj nga burime të sigurta që në përgjimet e ndryshme që ka sot spaku, Zoti Basha nuk del i implikuar siç dalin zelfare implikuar në çështjen e aferat e mëdha ku përmenden emrat politikanëve të mëdhenj. Dhe do ta shikoni ku do të tregoj që do ketë 21 janari fillon tashmë hetimi nga spaku. E thash, 21 janari Basha e tha te zëri Amerikës se ka thënë në opinion publik të bëhet hetimi nga aja të zhëja. Mirë, tha Basha po duhet ta thot spak fjalën e fundit. Po, nëse Basha vjen në statusin e Zotit Berisha, ne të parët që jemi bashkëpunëtorë të tij, do çojmë të themin na liro nga kjo bash zotri, ik në shtëpi dhe dili drejtësisë përballë, mos e fut problemin tënd te PD-ja se ne nuk të mbrojmë. Askush nga ne nuk do vesh poshtë balkonit të bashës e të therrasi atje të bëj atje lutje Amino Hoxh nga mëngjesi në dark, por do i themi zotri, mund të shkojmë te balkoni poshtë balkonit të bashës, por do shkojmë t'i themi zotri, ke thënë që spaku të bëj punën vet, po çoj sot dhe shkote spaku. Sigur në rastin më të keq, sigur Basha të bëj atë që bën Berisha sot. Ti shmange drejtësisë. Kjo është fjalë dhënë nga ne, nga të gjithë ne që jemi atje në kryesi, u flasë në emrin e tyre, sepse e kemi diskutuar dhe në kryesi këtë çështje. E para e dyta, ju e patë sot se sa shëmtuar ndodhi. Sot u bë një protestë e foltores para bashkisë. Dje morën vendimin për të falur drejtorët e kësaj kategorie të këtij niveli, të lartë drejtues, dhe sot këta që dje dhan votën për të falur drejtorët, që janë të barabart me statusin e drejtorve të 5D-s, të atyre që spaku i ka marrë në hetim dhe në procedim, e kam fjalën për kupolin e bashkisë, ata shkuan dhe protestuan sot, do e thënë kunder. Ishte thjesht për show, po thoni? Pa diskutim që show është për të hequr vëmendjen nga skandali që bëndje. Sepse ai që bëndje është skandal dhe tymi kësaj do të dalë shpejt. E para e dyta, në atë protest un pash protestues, të cilët janë në procedim dhe preken nga ligji, por nuk preken nga amnistia. Kështu që u thirrën protest, pra me hipokrizi të jashtëzakonshme dhe me paturpësi u thirrën protest ata protestuesit të cilët nuk amnistohen. Pra këta në vend të do ta pranoja që këta protestues të shkonin atje të protestonin, sepse dje do ishin të lumtur se dje do amnistoheshin. Jo, u amnistuan drejtorët për cilët këta protestues kanë shkuar protestojnë sot aty. E para e dyta, këto protesta dihet që janë protesta në mos i morale, amorale. S'kan moral brenda. Di pse? Sepse këtu proteston pala e cila është e akuzuar dhe drejt për së drejt nga drejtësia shqiptare, është e dënuar sot familja Berisha. Aty në pan vajzën e Zotit Berisha. Ajo ka drejt të ke fundit të protestoj se mbron interesat e familjes vet. Por, këta qytetarë që lidh me interesat e kësaj zonje? Kur kjo proteston ndaj kryetarit të bashkisë, nuk e bën lidhjen kështu zoti. Kryetari i bashkisë humbi lidhjen time. Ata duan drejtësi për aferën e inceneratorëve. Dakor. Për aferën e inceneratorëve, po është kompromentohet kauza kur një i akuzuar për korrupsion çohet dhe proteston ndaj atij që është i akuzuar për korrupsion. Sa asnjëri s'është i dënuar tek e fundit as dhe të familja Berisha nuk është dënuar. Është i pafajshëm. Po, por kemi disa indicie të forta që deri tani e bëjnë fajtor. 1. Është shpallja non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. E dyta është e kemi në arrest shtëpie, natyrisht e kemi për shkak se nuk respektoi vendimin e GJKK-s për paraqitjen në SPAK, por natyrisht jemi në kushtet kur janë bllokuar një pjesë e mirë e pronave. Dalin e protestojnë kundër Iron Velis, pikërisht ata, të cilët direkt pas zgjedhjeve lokale, një ose dy ditë pas zgjedhjeve lokale, Iron Velia u ka miratuar mbi 20 leje ndërtimi pra kësaj familje. Kështu që un, okay, kanë drejtën e tyre të punojnë, të zhvillojnë ekonominë e tyre etj. Po ka një problem që këtu ka një paqartësi shumë të madhe se jemi në kushtet e pastrimit parave në Shqipëri.
Dhe kjo është skandaloze për ekonominë shqiptare, skandaloze për klasën politike. Dhe këtë nuk e them unë, këtë e thon strukturat të specializuara, të cilat kanë dhënë alarmin. Vetë SPAK ka deklaruar që ekonomia e ndërtimit në Shqipëri është ekonomi që gjeneron pasimin e parave. Dhe vetë SPAK ka mira përgjime dhe është në hetim pikërisht të kësaj linje. Në mënyrën se si administrata është e mbyllur në nivelin e lartë drejtuese kanë fjalën, i nxjerr fonde vetvetes, siç doli në rastin e bashkisë, por kështu është edhe në institucione të tjera, u japin këto fonde njerëzve vetë ose kanë bërë firmat e tyre dhe këto fonde kalojnë pikërisht për të pasurove vetë. Për mos të them, për shembull, ja le të marrim rastin e parave që ne paguajmë për parkimin publik në Tiranë. Unë në ditë, nëse do ta kem gjithë ditën të angazhuar në pjesë të ndryshme të Tiranës, paguaj pa frikë 13 deri në 15.000 lekë të vjetra parkim. Këto para, dhe do ta shikoni ju që do dalin nga hetimet e SPAK-ut, nuk kanë shkuar atje te destinacioni tyre ku duhet në bashkinë e Tiranës, por kanë shkuar pikërisht në xhepat e një rrjeti brenda bashkisë së Tiranës. Dhe SPAK-u do ta nxjerrë shumë shpejt këtë gjë. Dhe me që flasim për SPAK, duke patur duhet të them diçka për të qenë në rregull moralisht. A kanë të drejtë të protestojnë kundër Rion Velia? Patjetër. Rion Velia një orë më parë duhet t'i japi dorëqen, duhet dalë të sqaroj pozicionin e tij para opinionit publik, dhe t'i lërë karagjozlëqe të tila, ku nga tregojnë që organizata u trondit pak, por do vazhdoj punën se do rigeneroj vetë vetën. E para bashkia nuk është organizat, është një institucion ku ka një emërtim kushtetues, që quhet Bashkia e Tiranës. Nuk thotë organizata politike e Partisë Socialiste drejtuar nga Erion Velia. Ashtu, e para. E dyta, këtu nuk bëhet fjalë që ëngri dikush një dardë prapa krave të Erionit, dhe Erioni s'di gjë. Këtu bëhet fjalë që tek serveri i asaj zonjës, e asaj drejtoreshës, në këtë rjet që kishin ndërtuar, doli dhe emri Erion Velis. Kështu që Erioni e di se çka ndodhur. U kam qenë vetë prefekt. Gjë e parë që ndërton një drejtues shteti është sistemi i informacionit, i informimit. Sepse duhet që të kontrolloj, të besoj në radhë parë, e para është besimi, je besimin, dhe pasaj është kontrolli, aty ku ti fillon të dyshosh. Ky zotria nuk ka filluar të dyshojë ndaj askujt nga drejtori i vet. Ja, që po flasim, ju i përkisni asaj partie, zoti Beko, që ka besim, mbështetje për strukturën e posaçme SPAK. Ju besoni pikërisht që ky organ i drejtësisë do ta çojë deri në fund hetimin për aferën e inceneratorëve apo për dosjen 5D e kanë fjalën deri te kryetari i bashkisë Erion Veliaj. Shikoj, e di kur do ta çojë SPAK-u deri në fund punën e vet. Në rast se mbështetja qytetare do vazhdoj të jetë e lartë ndaj tyre, dhe kjo është mbështetje morale, nuk jep ndonjë mbrojtje tjetër, dhe dyta, në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian nuk të rriqen nga çuarja deri në fund të reformës në drejtësi. Nuk janë tërhequr. Deri tani nuk janë tërhequr, se fakti që dhe zëvendës sekretari amerikan i Shtetit për drejtësinë u çua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës direkt pas vizitës së Blinkenit dhe erdhi dhe shkoi posaçërisht te SPAK-u, do të thotë që ata nuk janë drejtur. Unë uroj që në Shqipëri mos ndodhi ajo që ndodhi në Romani. Dhe klasa e vjetër politike, Rama plus Berisha, dhe çka nga mbrapa u bori tyre, së bashku me krimin organizuar, ku vetë policia e shtetit, sipas drejtuesit të lartë SPAK-ut, është e përfshirë. Pra disa nga drejtuesit të lartë, se s'mund të themi që gjithë policia, janë të përfshirë dhe SPAK-u nuk u beson atyre, do thotë që mund na ndodhi si në Rumani, ku eci mirë në fillim reforma drejtësi, por pasaj dështoi. Dështoi pikërisht sepse e mbyti, i zuri frymën klasa e vjetër politike, e korruptuar. Ne shpresojmë që kjo gjë nuk do të ndodhë në Shqipëri. Shpresojmë të mos ndodhë, dhe gjithë qëllimi i tyre është vetëm ky. Gjithë shqetësimi i tyre është vetëm ky, prandaj janë gati të bëjnë marrëveshjen për reformën zgjedhore, për mos e zhvilluar reformën zgjedhore sipas kërkesave tona. Dhe unë do besoja që reforma zgjedhore. Po çfarë do bëj tani Partia Demokratike? Ju e keni, le të themi, draftin e keni depozituar në parlament, ndërkaq që grupet e punës edhe me atë se çfarë ndodhi sot janë caktuar dhe ekspertët do ta vijojnë këtë punë. Çfarë do të bëj Partia Demokratike? Dy mundësi ka sot. Pa. E para njëherë të jetë vigjilente në raport me informacionin se çfarë ndodh brenda parlamentit dhe midis majorancës dhe foltores, midis PS-s dhe Berishës. E para, e dyta, jo, informacioni është shumë i rëndësishëm. Pse? Sepse ky informacion duhet denoncuar në rastin kur është okult, është i keq në dëm të qytetarëve, të interesave të qytetarëve shqiptar, duhet denoncuar publikisht dhe duhen informuar
Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe faktori ndërkombëtar kudo që është. Sepse, thash dhe njerë, që vetëm zgjidhje që ka Partia Demokratike është sot të reaktivizoj aleancën e qartë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në rast se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk bën prezent për të ndikuar në barazin e votës, dhe barazin e votës sigurohet në përmjet ndryshimit të sistemit aktual të që buron nga marveshja 2008-ës midis Berishës dhe Ramës në atë kohë, dhe që vazhdon ende sot, duke mbajtur këtë sistem që kanë të mbyllur me lista me proporcional rajonal, në vetëm kjo, barazia e votës, pra Shqipëria një zonë elektoraleve, ajo e barazon votën kudo, do e thënë, e fut demokracinë shqiptare në shinat e fut shoqërinë shqiptare në shinat e demokracisë. Dakor, po sa do që ti ju ta informoni Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë gjë në dorë. Jo ta informojmë. Do me thënë, sepse po më thoni që... Ti kërkojmë mbështetje dhe angazhim. Angazhim, po çfarë do bëjnë ato? Të gjë bën politika shqiptare se çfarë kohë di zgjedhur. Politika shqiptare, këta që bëjnë kaq shumë si trima, sa që kanë ardhur ata dhe i kanë thënë, do ta bëni se zbën. Që mund të ndodhë ajo çfarë ndodhi 5 qershor me jurikim atëherë. Edhe më parë ka ndodhur me miratimin e reformës së drejtësi, kur ambasada amerikane i tha, kush nuk e voton të kaloj pak nga rruga e Elbasanit. Dhe këta trimat shkuan, madje njëri doli me pranga nduar, erdhi nga burgu, jo që prangat pala parlamentit, dhe shkoj dhe votoj, edhe pse e dine që reforma ndrejtësit parin, kënë një gjendin e ati do prekte. Mirë, e kuptoj këtë, por, ajo që fërës kuptoj, zoti, sepse Shtetet e Bashkuara e din, jo, ato e din shumë mirë, cili është qëndrimi i socialistëve për kodin zgjedhor, cili është qëndrimi i Sali Berishës, dhe deri tani nuk kanë bërë ndonjë ndërgjegje. Pra, atë jam duke thënë. Në rast se ata nuk madje përshëndetën marrveshjen. Ma, jo, ata nuk përshëndetën, ata përshëndetën krimin në normalitet. Në normalitet, po. Tani do ta shikojmë, sepse në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë ndonjë hap pas, dhe kanë toleruar që Berisha të futet në tryezën e madhe. Dhe ne, që jemi në krah tyre dhe kemi bërë 3 vjet luftë në linjën që ata kanë dashur që të eci demokracia shqiptare, ne nuk e kemi bërë vetëm pse kanë diktuar amerikanët, po e kemi bërë sepse është imperative për vendin që të çlirohet pikërisht nga kthetrat e politikës së vjetër të korruptuar, siç na rezulton sot, që janë hapur petët, ka filluar të japin petët lakrorit. Dhe në rast se kjo klasë do ta dominoj politikën shqiptare, Shqipëria ka për të ngelur një vatër e pastrimit parave dhe kryqëzim i trafiqeve ndërkombëtare të drogës, të armëve, të prostitucionit e me radhë. Tani më fal gjëra se duhet të ndiçka të mësore. Me SBA-n, e keni këtë aleancë aktualisht? Ne mendojmë se e kemi, por është Zoti Basha ai, si kryetari i partisë, që ka gjitha atributet që të jetë në kontakt të vazhdueshëm me ta. Dhe të na informoj si ne brenda Partisë Demokratike edhe opinionin publik se deri në ç'i nivel është ai sot me në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ne këtë kërkojmë. Ne duam që ta marrim vesh të vërtetën, sepse në bazë të kësaj duhet të mbajmë me qëndrimet tona nesër. Kurse sa atë që dëgjoni, do të them poshtë e lartë, që hamo se s'ka problem se erdhi gazi me të tjerët, me deputetë të tjerë, do vide Basha pak më vonë. Këto janë thashe theme që hapen për demoralizuar mbështesit e Partisë Demokratike, për të thënë që shikoj mos e mini me shumë entuziazëm dhe organizimin e partisë aty, se edhe vulën do ta marrim ne, edhe Basha gjithë tjerë do vinë tek do t'i bashkojmë fortores, do bëhet aleancë madhe pas ndarjes së madhe. Patëra kur s'ka ndryshuar kushtet pse u bën ndarja, për çfarë duhet bëhet ky bashkim? Të gënjejmë shqiptarët, tu edhe mbi syve shqiptarëve, të konsolidojmë të ikë një bandë ajdutësh nga pushteti dhe të vi prapë një bandë ajdutësh e opozitës në pushtet. Po jo, Shqipëria s'ka nevojë për këtë. Ndryshe do katandisim vërtet 780.000 banor këtu. Është qartë. Zoti Bejko, pak ditë më parë pam zotin Basha në një tryezë edhe me funksionar të vjetër, të cilët kanë patur një kontribut të konsiderueshëm në Partinë Demokratike. Çfarë ndodh nga i moment edhe sot? Pra, e kanë fjalën tek aleancat, te negociatat, jemi tek duke bashkimi i demokratëve. Jemi duke u përpjekur që të zgjerojmë aleancat. Madje përfitoj nga rasti që jo vetëm ish figurat e larta drejtuese të shtetit shqiptar si zoti Topi apo zoti Ngjela, por edhe ata përfaqësues të partive të tjera patjetër. Zoti Uka që ishte aty, zoti Zoga e me radh, janë dhe themelues të Partisë Demokratike, janë identitet i Partisë Demokratike, por ne do aty ishin dhe partitë tjera të cilat janë dhe parlamentare sot, që janë edhe tek si quhet kjo që kanë bërë këta forumi, federata opozitës. Dhe që janë shprehur pro
mbështetjes së paketës tonë për reformën zgjedhore. Siç doli dhe dje zoti Duka, thoni që këto parti janë të dyzuara? Besoj se po, sepse shiko, parimi bie tek ne. Ndoshta fjala e dhënë çon tek Berisha, për arsye se të konjunkturës që kanë pasur marrëdhënie personale të tjera. Unë mendoj që kush ka mend në kokë, jo vetëm këta, dhe këtu duhet dilja, por edhe deputetët që kanë qenë me ne dhe sot kanë shkuar tek Foltoria, dhe kur e shikojnë që kryetari i partisë dhe sekretari i përgjithshëm i partisë dalin dhe thonë spaku organizat kriminale, dhe ne do ta shkrim spakun, dhe këta dalin dhe thonë nën kryetari i partisë dhe kryetari i grupit parlamentar të tyre, që është zoti Bardhi, dhe thotë që ne jemi pro spakun, pro Shteteve Bashkuara të Amerikës, si mund të ketë koabitacion midis të mirës dhe të keqes, midis drejtës dhe të padrejtës, midis atij që do shkatrimin e drejtësisë dhe atij që do të ndërtojë drejtësia e re. Pra, këta s'mund të qëndrojnë dhe të kenë të ushqejnë një filozofi politike. Pra, që me kalimin e kohës do ketë një kristalizim të qartë. Dhe unë mendoj që këtu duhet të ndryshojnë pikërisht, duhet ndryshojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës që të zgjidhin nëse duan që Rama mos marrë mandatin e katërt dhe mos instalohet një klik në këtë vend. Se në mandatin e katërt këtu quhet klik pastaj. Sepse pushteti vërtet korrupton, por pushteti i stërmadh të stër korrupton. Dhe poqëse Shtetet Bashkuara të Amerikës do ndërhyjnë dhe të thonë këtyre zotrinjve, ore jeni në rrugën e gabuar, se keni shkuar tek personi i gabuar i cili është kundër qëllimeve tona dhe të shqiptarve, që është reforma në drejtësi, sepse amerikanët e bëjnë për interesin e tyre, kanë thënë, është dekreti i presidentit amerikan i cili ka thënë korrupsioni në vendet e tjera, aleate, antarët të NATO-s, partnerët e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, është në dëm të interesave dhe të sigurisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj ne ju themi, keni shkuar aty të bëni faktor sa liberishën zotëri. Tërhiquni, edhe këtë e kam apel për Gaz Bardhin, e kam apel për gjithë ata deputet që sot kanë ende kohë që mbi interesin e tyre personal, siç e kanë bërë unë dhe të tjerët, të vendosin interesin e shqiptarëve. Ishte ca muaj të tërhiqen. Të tërhiqen ta lënë sepse si mund të rrit Gaz Bardhi me flamur rrokën bashkë, i lëm akuzat e ndërsjellta i kanë bërë njëri tjetrit. Që kanë qenë akuza... Po pra, po ishte larg zotit Berisha, e mori hapin, e mori vendimin. Jo, pra, po, ka ende ko, po, them të korrigjohet. Sepse, po thoni të largohet, pra. Pa tjetër, e vetë një zgjidhje është kjo, ose Berisha të tërhiqet vetë, dhe të lërë opozitën dhe djathën të gjithë rrugën e vetë, ose, thash, si dhjetë, mund të vijë. Mund të ndodhë, mund të ndodhë, sepse mund të ndodhë, ore, çuditëras nuk është... Ma e sa një mjë zotin Berisha. Shiko, zotin Berisha jo ka një bosh të madhë demokratve. Demokratë kam bërë shumë për të në 33 vjetë. Edhe zoti Berisha për një pjesë të mirë demokratëve ka bërë. Ashtu siç ka bërë natyrisht dhe gabime dhe cilat i vuan sot. Por zoti Berisha duhet të jetë mirënjohës këtyre demokratëve dhe të lërë të gjejnë rrugën e tyre se halli që ka zoti Berisha nuk është i njëjtë me hallin që kanë demokratët. Sepse halli që kanë demokratët dhe shqiptarët është që të kryhet jo vetëm rotacioni, por ndryshimi thelbësor i këtij sistemi që është ndërtuar mbi baza nepotike dhe korrupsioni. Sepse armiku i madh i një demokracie është korrupsioni. Dhe ne duhem t'i lërë të djathtë, t'i lërë demokratët të gjejnë rrugën e tyre, të dërgjet, të merret me çështjet me hallet e veta dhe ta lërë të djathtën e cila natyrisht nëse do të jetë në pushtet, do të ketë mundësinë që ndërtojë një klim besimi midis drejtësisë dhe zotit Berisha tek e fundit. Sepse do dalë si garant ekzekutivi pa mjet e presioni etj etj. E para e dyta është që nëse zoti Berisha nuk të rriqet, ka një zgjidhje tjetër, që zoti Berisha të braktiset nga gjithë ata të cilët mendojnë se interesat e Shqipërisë, pra Shqipëria është mbi partin. E kupton? Po su bë kjo? Kjo s'po duke të ndodhë. Ja, pra unë them, në rasim i mirë, kjo është shpëtimi vetëm ky është. Ndryshe Edi Rama do të akëzoj mandatin e katërt, se sa do që të përpiqemi ne partia demokratike, jemi duke mbyllur fazën e organizimit tonë, dhe pastaj një vit nuk e di sa e mjaftueshëm është që ne t'i bindim shqiptarët të jemi forca politike e dur, e ndarë tërësisht nga shkuara, me personalitete që kanë integritet dhe të pakapur as nga krimi, as nga korupcioni, dhe që kanë një program ambicioz i cili realisht e ndryshon Shqipërinë, se kemi programin dhe do dali së shpejti. Nuk e di se sa do arrim, se është çështje besimi kjo gjë. Sa do arrim që ata që më dëgjojnë mua të më besojnë. Që ne jemi të durit. Kam një pyetje të fundit, pa zgjeruar shumë. Më fal Bruna, kur pa diskutim, shumica e shqiptarëve sipas sondazheve del që është kundër qeverisë, së keqe, por më shumë është dhe kundër opozitës. Po, pikërisht këtu, se këtë çështja e besimit është folur kaq shumë brenda demokratëve, unë dua pak të shkurtër përgjigjen se s'kemi shumë kohë. Ju thatë për veten tuaj nëse unë mund të ngjall besim te demokratët. Në këndvështrimin tuaj, në kaq kohë sa ju jeni pjesë e Partisë Demokratike dhe besnik i zotit Basha.
Besnik le themi. Jo, e the gabim, a di pse nuk kam qenë asnjëherë besnik i kryetarëve. Besnik, jo, në sensin jam besnik i bindjeve të mia. I bindjeve të tua, por që në këtë moment në linjën e Zotit Basha. Në këtë moment, shiko. Okej, u shpreha e marr. Jo, jo, po do të bëni saksim. Nuk e keni gabim. Në këtë moment duhet të them. Është korrekte ajo. Jo, do të them që në këtë moment jo duhet ta bëj këtë sqarim. Unë jam aty me Zotin Basha. Po duhet dini që edhe un kam divergjencat e mia në strategjinë që ka ndjekur Zoti Basha deri sot. Dhe i kërkoj vazhdimisht që të ndryshoj strategji. Për shembull, në studion tuaj kam qenë ku kam thënë, dua që Zoti Basha dalë dhe deballafaqohet. Siç ka filluar të dalë dhe ballafaqohet. Për shembull, mbrëm në një intervistë tek në televizionin publik, u ka dhënë përgjigje të gjitha pyetjeve që shqetësojnë qytetarët shqiptar. 1 2 3, 21 janari, raporti me Berishën, raporti me Shtetet Bashkuara të Amerikës, a ka ndryshuar Zoti Basha në raport me atë që ka qenë me Zotin Berisha? Këtë kam kërkuar. E drejtë, kjo gjithmonë nuk e keni kursyer kritikat. Si për Zotin Berisha, po e po, por edhe për Zotin Basha. Tani, majsa ju e shihni realitetin në sy. Gëzon sot Lulzim Basha besimin e demokratëve që në zgjedhjet e 25, në zgjedhjet e ardhshme të 2025-s t'japin votën Zoti Bejko? Pyetje drejt. Basha gëzon mbështetjen e demokratëve që ka të asaj partije që drejton ai. Por edhe këtu ka një pjesë janë skeptik dhe skepticizmi lindi sidomos në momentin që Zoti Basha u bë kryetar i partisë. Dhe për 6 muaj nuk bëri një ballavaqim publik në një televizion publik. Dhe kjo krijoi skepticizëm dhe brenda partisë. Ndalemo çfarë po bëhet, se ne prisim që Zoti Basha të vinte dhe të futej betejës. Zoti Basha doli me strategjinë, tha unë do lë kohën të flasim më shumë për akuzat që më janë bërë dhe do dal në momentin e dur, do ja përgjigjet që po jep sot. Ai ndoqi këtë strategji, ne donim strategjinë për ditëshmërisë. E bëri mbështetur tek e vërteta të bënte betejën për ditë. A i tha, ti lëmë apsir kohë spakut, shqiptarët të qartësohen, ta marrin vesh që unë nuk jam i kapur nga Rama dhe koha do të avartetoj dhe sidomos çështja me Gonigal, buri pikan bi. Ku Basha, Berisha doli dhe ta përvecon dhe çështja me Gonigal, kur ai s'kisht lirije, fare me Zotin Berisha, po e kisht me Zotin Basha. Nga njëra, nga ana tjetër, Zotin Basha i duhet që të fitoj besimin në radhë parë të gjithë demokratëve që kanë qenë deri dje në Partinë Demokratike, dhe për këtë i duhet punë, i duhet të thotë disa të vërteta, ose ti thot gjitha të vërtetat që ka në raport me të shkuarën, sepse natyrisht, nëse skorgjohet të shkuara, sta jemi njëri besimin për të ardhmen. Nëse ata demokratët që kanë qenë bashkë dhe një pjesë e mirë janë në shtëpi sot, nuk janë as me Berishën as me ne, ata presin nga Zoti Basha, ata shkojnë ore ky Basha ka ndryshuar në raport me Bashën që ka qenë dje me Berishën apo jo. Apo është i njëjti. Basha ka dëshmuar sot dhe unë kam pasur dhe unë dyshimet e mia dhe në fjalën time që mbajta në kuvend dyshtator ky ka qenë. Do shoh se sa i aftje që ato që the sot në kuvend, ti kthesh nëse në vepra. Sot ka filluar që të më bindi pak a shumë. Edhe unë kam pikpyrë edhe mija në raport me, le të themi, qëndrimi që raportin që ka Zoti Basha me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E duam dhe ne një përgjigje për këtë gjë, më të qartë. E kuptoj. Dhe do t'i duhet Zoti Basha, natyrisht, të krijojë dhe besimin e elektoratit gri, që është i pakënaqur nga qeveria shqiptare. Ka muaj, nuk është se e shkoj gjatë, po ka muaj ende për ta bërë këtë punë, nëse do të fillojmë që këtë etutje të jetë intensiv në reagimet. Së pari, të fitoj besimin që a ishtë opozita, dhe së dyti, kjo opozita shikojë si alternativë pushtetit. Edhe një pyetje shumë të përgjigje të shkurtër do doja, ta përmblidhje, di që nuk e di këtë pjesë, që nuk është e po, ndjej se dua ta bëj dhe dua një përgjigjen tuaj. Duke parë sërish realitetin në sy, Zoti Bejko, pavarësisht divergjencave të forta që ju keni me Sali Berishën, pavarësisht se u shpallon grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sërish ka demokratë që nuk e shqetësojnë fare që ai e shpallon grata, e duan Sali Berishën. Besoni që Sali Berisha ka sot shumicën e demokratëve? Jo, unë them sot, unë e njoh mirë PD-n. Kur Berisha e kishte shumicën e demokratëve, unë se kisha problem të thoja që e ka shumicën. Por sot shumica e demokratëve dhe e të djathëve është përtej Foltores dhe PD-s. Është më shumë se ne të dy, bile se ne të dy së bashku. Dhe ata e para njerë nuk e duan Sherin, dhe për Sherin nuk kemi faj, nuk e i shmangeshim dot, sepse jemi gjendur në sulmet e vazhdueshme të Berishës, i cili kërkoi zgjesimin e Partisë Demokratike, ta shuan dhe fare për të ngelur i vetmi zë opozitar dhe i vetmi pushtet në opozit, me qëllim që të imponojë si Ramës, që dhe Rama ja brek të ndër tani me marrëveshjen e fundit, ashtu të imponojë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë arsye ka zhvilluar gjithë ato protesta për të treguar që unë jam këtu.
dhe i ka dalë në sukses, sepse ndoshta dhe Zoti Basha do një strategji për cilën unë kam qenë dakord të tërheqjes dhe jo të ballafaqimit me Zotin Berisha. Tani, shumica është për te nesh. Është, këtë ta them me siguri, është për te PD-s, është për te Zotit Berisha. Berisha ndoshta ka më shumë se ne për momentin, por nga sallat që shoh ditët e fundit, kohët e fundit, nga njerëzit që shohin nëpër salla, në aktivitetet që zhvillohen të dy palët, si Fortoria dhe ne, shoh që jemi aty në pjesëmarrje. Për shembull, Zoti Berisha ka disa fanatik të flakë që ndoshta i mungojnë Lulzim Bashës. Shko, Lulzim Basha ka historikut për shkak të emrit Sali Berisha, që do t'i ketë për herë, votën e tyre do ta ketë për herë sa herë që ai të jetë në fushat elektorale. Bruna, kur un thash tek Bledi Fevziu që dhe kur më pyetën si e shikon të ardhmen e Partisë Demokratike, dhe un i thash të largohet Berisha, të mos kthehet Basha. Të nesërmen fanatik të Zotit Basha, pra ata që ishin drejtues të Partisë Demokratike në Tiranë. Domethënë i ka dëshmëlan fushatën në mes, dakor? Kështu që dhe Zoti Basha, pra shikoj çdo kush që qëndron për një kohë të gjatë. Çdo kush që qëndron për një kohë të gjatë. Krish, prandaj tash historiku i Zotit Berisha. Krijon fanatikët e vet, sepse jep dhe merr me ta. E bën dhe lidhje personale. Jo me Berisha që ka dhënë pushtet, u ka dhënë para dhe një pjesë të mirë atij u ka ndruar në kurrën. Për një mirë një arsye. I ka bërë pasur Bruna. Mirë, Zoti Bejko, ju falenderoj shumë gjithmonë kënaqësi. Faleminderit që ishit me mua në studio.